final je Zotin Bedri Hamza. Fitore! Aprofitoj! Aprofitoj! Po, aprofitoj se kështu po don diaspora, kështu po don qytetarët e Kosovës, kështu po don burgut minatorët, kështu po don ushtarët e ushtrisë lindore të Kosovës, kështu po don invalidët e luftës, familjet e dëshmorëve. Kështu po don Kosova, kështu po don diaspora. Faleminderit shumë. I nderuari miku im i dashur mentor. Faleminderit shumë për këtë organizim edhe këtë tubim madhështor me këtë energji të jashtëzakonshme. Dëshiroj të falenderoj gjitha strukturat e Partisë Demokratike të Kosovës që janë angazhuar për organizimin e këtij tubimi. Të nderuara struktura udhëhecse të Partisë Demokratike të Kosovës, kandidat për deputet për 12,000 vllazërit e kryetarit Kadri Veseli, bashkëvendas të mi, faleminderit shumë për prezencën e juve. Unë jam krenar. Jam krenar se jam kandidat i Partisë Demokratike të Kosovës. Heq dy liderët e tonë me kontribute të jashtëzakonshme, Hashim Thaçi e Kadri Veseli. Demokracia, pluralizmi, janë vlera. Janë vlera shtume për shoqëni. Unë nuk i ndoj njerëz të mirë edhe të këqij në bazë përcaktimit politik. Njerëz kanë të drejtë me pas bindjen e tyre politike. Në Partinë Demokratike të Kosovës ka njerëz të jashtëzakonshëm. Po nuk e thamë që ata që janë me mu nuk janë njerëz të mirë. Kanë të drejt me pas bindjen e tyre politike. Mirë po, edhe slogoni juaj, Kosova mundet ma mirë, është optimist, nuk është përjashtues, i vlerëson kontributet e edhe të vitit 89, edhe angazhimet e viteve të 90, dhe ka kulmu me projektin ma transition, matë sukseshëm politik dhe ushtarak me ushtrinë shlirimtare të Kosovës. Po, 4 vitet e fundit, Kosova nuk ka ndonjë arritje domethënëse. Kisha pas dëshirë që këtë pjesë të fjalimit tim me fillu, tu i numru disa të arritura dhe me një konstatim të fund me thonë që ka mundësi ma mirë. Ka mundësi ma shumë. Po nëse i referuam gjendja ekonomike nuk ka ndonjë progres në 4 vitet e fundit. Nëse shikojmë standardin jetesës, çmimet janë rritë, ju jeni dëshmitar, ju keni familjar në Kosovë, ne bashkëbisedojmë me juve. Mirë po, çmimet janë ngritë, sidomos të produktet bazike, 40-100%. Të ardhurat kanë gjelë të njëjta. Nuk ka rritje të pagave, nuk ka rritje të pensioneve, standardi jetese qytetarëve të Kosovës është përkeqësu. Sot qytetarët e Kosovës jetojnë ma keq se para 4 vjetëve. Nëse shikojmë investimet në infrastrukturë, nuk ka ndodhë, nuk do të mendohë, një qeveri me përfundu një mandat të plot qeverisës, pa e pas
një projekt transition kapital me cilin më identifiku. Nuk e kanë prej asë një shirit ta asë një projekt e kapital dhe më thanës. Kjo nuk do të me ndodhë, kjo duhet me përfundu. Kanë folë për rënë dhe leqë. Po, do të më respektu rënë dhe ligji. Do të më respektuar, do të më i posë për dorësma. Po në fakt, nuk dele ashtu. Nëse shikojmë punësimet, ka punësime pa meritokraci, që besa edhe po dishim me i neru me dëfar grantësh, me dëfar subvencionesh, edhe ju ka pak. Po i gjushin ko gjë shumë pare. Ko gjë shumë pare. Kontratat një burimore. A din shka do të thot kontratat një burimore? Janë qindra miliona euro. Janë qindra kontrata. Një burimore, hajde bojmë negociata, morëm i vesh në tavolin, kush me i kry punë. Kjo s'ka ndodhë në kalumen, kjo s'do të me ndodhë. Ka situata shumë serioze në fushën e energjisë, me rezervat shtetërore, me plot e plot afera tjera që dalin çdo ditë edhe kanë me dalë. Do të thotë, kanë folë për rënë dhe liqë, po në fakt, veç kanë folë e vetë nuk i kanë qëndru asojna që ka kanë premtu. Nëse shikojmë diplomacinë, relacionet ndërkombëtare, nuk ka ma pak se zero, vishë në minus. Për në pozitiv, ma pak se zero nuk ka. Asë një njohje, asë një antarësim. Për 4 vjetë, për ma tepër, për keqësim të raporteve me mishë tonë ndërkombëtarë. A ka ma keqë, se so ata si të kanë dihmu. Po, këtu s'kemi mri vetëm. Dere këtu, kemi rrugtu edhe kemi qenë përkrohur nga leaton, nga shtetet e bashkurat Amerikës, vendet e bashkimit Europian dhe vendet tjera të botës demokratike. Sot, që të vende që në kanë dimu, sot në kanë vendosë sankcionet. Se rëtat i pa parashikueshmëris, se rëtat i veprimeve të pa mendura dhe të pa koordinura. Kjo e ka domin e vetë financiar, po sigurisht se e ka edhe domin e vetë reputacionalisht. Nuk është mirë qytetarë të Kosovës, asë diasporë, asë mrena Kosovës, me kalun ato ekstremet, pse kemi dalime në bindjet politike. Kjo nuk është të shëndosh. Kosovën duhet me dashtë gjithë, pa përjashtim. Unë e di, kam familjarë dhe në këtë salë, e di që rruga juve, sidomos emigrimi juaj, gjatë viteve të 90-ta, ka qenë një dramë. Se cili prej juve jeni roman veti. Keni ardhë nga zori. Largimet nga puna dhe viteve 89, 90, 91, njerëzve jo kanë këput burimin e egzistencës. Jenë detyru me marë këtë rrugë. Rrugë të fështirë me shumë panjohëra. Po sëtë, të ju shohë njerës edhe jam krenar. Jam krenar kur ma thonë edhe në qeverin, në Berlin, edhe në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Jeni komuniteti maj sukseshëm, maj integruar. Shkoj gjithandej, takoj studente, takoj student, takoj mjek, inxhinier, biznesmen, me plot arritje, me plot suksese. Kjo më ban krenar mu, kjo e ban krenar Kosovën, edhe kjo është bravo juve. Ne kemi dalë me një program, sepse besojmë, jem të sigur që Kosova mundet ma mjetë. One kom angazhuar ekspert matë njohur të fushave të ndryshme mrena Partisë Demokratike të Kosovës. Kom dalë edhe jashtë Partisë Demokratike të Kosovës, ekspert pavarur, me qëllim që para qytetarëve të Kosovës, para diasporës, dalë me një program të matshëm, të kostushëm, edhe të realizushëm. Për neve, prioritet është zhvillimi qëndrueshëm ekonomik. Nëse na nuk e ndrojmë gjendjen ekonomike në vend, na kena me vazhdu mu përballë me plagën më të madhe dhe rrezikun më të madh për perspektivën e Kosovës, që është problemi demografik e migracioni. Regjistrimi popullsis i tregon tri rëzicet mdoja. E para, Kosova përzvoglohet numër, e dyta,
Mosha mesatarëve, qytetarëve të Kosovës po rritet se po emigrojnë kryesisht tritë, dhe treta kemi një zhvendosje mrena për mrena Kosovës. Këtu ka edhe Shal, edhe Drenic, edhe Dugaxhin, edhe Lap, edhe Gollak, edhe Namrov, edhe gjithandi Kosovës, dhe i sheni fshatra tona, shtëpia të bukra, rleta të shut. Njerëz po lëvizin. Kjo gjendje duhet më nalë. Me u zhvillu ekonomia, pa e përkra biznisit, pa e përkra sektorin privat, nuk mundesh. Duhet me kriju kushtet mira dhe mitësore për bizneset. Nuk duhet me leju bizneset me quajt me emra ju të duhur. Gjithkon bot të atim pagu si respektohet. Duhet me respektu edhe në Kosovë. Jo me përbuz bizneset, po me respektu sepse ata punojnë për veti, ata punsojnë njerëz, ata paguin tatime. Janë njerëz të mirë. Nuk duhet me i neglizhu, as nuk duhet me i përbuz. Nëse nuk zhvillohet ekonomia, nuk kem arsim cilësor për shekullin e 21, që trejat dhe tri ton masit e morë një diplomë, me pas tret, me pas vendin e punës, me qenë të përgatitur për tregun e punës, është problem. Nëse se përmisojmë shëndetësinë, sigurimet shëndetësore, furnizimin me medikamente, njerëz nuk pëlqejnë Kosovën veç pse se ka një vend pune, po pëlqejnë edhe për shkaqe të mungesës perspektives në arsim shëndetësi dhe shumë fusha tjera. Po, kena me rritë rrogat. Po, kena me rritë rrogat edhe për mësues, edhe për arsimtar, edhe për profesor, edhe për infermier, edhe për mjek, edhe për polic, edhe për ushtar, edhe për zjafix, edhe për shërbyt civil, edhe për gjithë ata që realizojnë poga për mes bugjetit Kosovës. Edhe ju ma pak se 15%. Kanë thonë edhe në kaluren, kjo është premtim elektoral. Nuk ja umojnë fjallë. Derisa e premtoj, motë në shumë. Kalkuloj shumë. Konsultuar në shumë. Po kur e tham fjallën publikisht, i qëndroj fjallës të mrapa me çdo kusht. Edhe në kalurën e kena mojt fjallën, edhe tash kena me mojt fjallën, edhe kena me rritë pogat 50% në vitin e partë mandatit qeverisjes. Ndohet me fillu me kategorit ma të respektura shoqënisë dhe ma meritore për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Sepse këtu kem njerëz që janë prind të dëshmorve, invalid luftes, veteran. Pensionet për familjet e dëshmorve kena me rritë 50%. Dhe për te kësoj, nuk kena me detyru një të moshuar me zgjedh mes pensionit moshës apo pensionit dëshmorit. Pensionin e moshës e merë se e ja garanton ligjen. Pensionin e dëshmorës apo dëshmorit e merë sepse për lirin dhe pavarësin e venit e ka dhonë gjenë ma që mushme, e ka dhonë fmiu. Dhe qëfar do pagjesë se letjet ajo? Prapë nuk është ekuivalent edhe dëshirojmë që këta të kenë jetë të diniteshme. Invalid të luftes, vojza djemëtri, në kohën ku e linjave para të frontit edhe me sakrifikua dhe gjymëtyrët e tyne. Kena me avrit pensionet 50%. Dhe unë, kryeminister, të dëkëja në pushtet, asë njëherë ata nuk kanë me pritë dhe s'kanë me pas probleme për trajtimin e tyre shëndetsore. Veteran të luftes, që nga njëherë, s'kisha dosht me ndëgju këtu, po i keni ndëgju jo dhe këmë ndëgju donë. Për to flitet me përbuzje, me mos respekt, janë kategoria ma e vlerësuar e shoqënis bashkë me familjet e dëshmorë dhe invalidët e luftës. Kanë mi rritë pensionet për 50%. Për ma tepër, kanë me posë të drejt me punu, sepse kontribojnë në gritjen e mirëqenjes të vetë, familjeve të veta, paguin tatime. Ne nuk kemi arrejtë.